Terela që u befasove pak që ishte informacion apo trajneri shpjegoi që ndoshta kërkonte të promovonte diçka ndryshe sot? Jo, ja, zgjidhjet e trajnerit, një kemi bërë detyrim. Jo, nuk e vënë diskutim zgjidhjet e trajnerit, po u befasove, domethënë. Jo, jo, asnjëherë, asnjëherë. Kush ishte arsyeja? Duhet trajneri kërkonte diçka të ndryshonte patjetër për të provuar një gjë ndryshe që mund ta keni provuar në stërvitje? Besoj se po, trajneri kërkonte ndoshta ndaj lojtar si Hoxha, si është shumë i mirë në provokimit e topit, marrë lojtarin me vete, hap hapësira, edhe besohet me dim shkoj dhe trajneri. Tani, ndoshta nuk funksionoi aq mirë se po e prisim të gjithë, dhe ju besojnë nga jashtë, po prisim pak më shumë, dhe të gjithë ne nga bankina po prisim prap një lloj, po nuk heci kështu si e kishim në mendje, po më vazhdojmë. Jo, personalisht pjesa parë po të vazhdon ashtu, isha deri diku, okay. Pjesën e dytë nuk e di pse i lam kaq shumë terren edhe nuk sikur e ndollëm golin. Që pësuam. Pra i lam, po vinde po luaj gjithmonë këtë kjo pjesa këtu e fushës pas nesh. Pa, atë si thash dhe më përpara, na munguar agresiviteti, më fal. Edhe arsia ishte si edhe ne nga ajo nuk kishim shumë nevojë të lëmë dhe hapësira pse e njihim ekipin e Gjorgjisë si përpara janë një ekip si funksionon shumë mirë, ka 2-3 lojtar me cualitet dhe do edhe kjo ishte arsia jon ta mbrojmë ato 2-3 lojtar dhe besoj e bërë me sukses. Po nga ana tjetër besoj na mungon shumë gjëra si ndeshën me Ukrainën, si e pet dhe ju si ishim shumë ndryshe. E qo, për diskutuar, edhe qëfar në diskutimi edhe pyetje. Jo, ajo këtë thotë Laçi shumë e drejt, mendoj që trajneri bërë një modul të rrimi, lojtarë të rrimi për të patur mundësi të reja nga kratë, pavarësi se kratë u dubluan shumë mirë nga kundërshtarët që tashmë e din shumë mirë që ne kemi lojtarë të shpejt anësorë. Mendoj që na mungon alternativat, sidomos me inkursionet e mesfushorëve, gjë që e bën Laçi e bën shumë mirë, ose është këtu po Laçi e bën shumë mirë. Ndeshja me Kroacin kujtohet, ndeshjet e tjera është gjithkohës, ndeshja me Ukrainën tham në koment që Laçi është gjithkohës aty ku topi është, krosohet ku rreziku është, pra është një lojtar që ndoshta sot mund na kishte bërë më tepër punë për ta vënë kundërshtarin, kundërshtarin monoton dhe të fort fizikisht më tepër në presion. Jo, për këtë doja diskutoj se mund duk ai diskutimi i parë kur pam që nuk luante Laçi, luante Hoxha, menduam që trajneri kërkon të jetë më sulmues. Sulmues, po. Kjo ishte thjesht ai perceptimi i parë, jo se po e vërtet ishte më sulmues sepse tham domethënë përpara ndeshjes me gjithë ato thash domethënë siç e pam domethënë në ndeshjen Gjorgjia domethënë u mbrojt shumë mirë ose kur sulmonte dhe kur humbte topin nuk kthente domethënë mbrapa, luajti me 5 lojtarë shumë aktiv sidomos në mbrojtje dhe fatikisht na la shumë pa kapësire. Megjithatë unë ndeshja aty bëja komplimente Laçit sepse sidomos ndeshjet e fundit edhe unë u habita sepse ndeshjet e fundit ka qenë një nga lojtarët domethënë më të mirë për ekipin kombëtar, është një lojtar që mua pëlqen shumë, është një lojtar qazimi lojtar trajneri, që çdo trajner ka dëshirë që të kishte një lojtar të tillë sepse është një lojtar domethënë që dyrfton shumë, fiton shumë domethënë duele, po sidomos edhe një gjysmë fushori edhe i kohës, sepse edhe kur e ka topin domethënë ekipi kundërshtar, sulmon gjithmonë portën dhe është i rrezikshëm përpara portës tonë. Do t'i thoja domethënë që të përmisoj pak fazën realizative, sepse mund kesh mundësi domethënë bosh në golën domethënë më shumë, sepse kjo domethënë ta ngre edhe nivelin domethënë si lojtar. Megjithatë, komplimenti sepse sidomos ton ndeshjet e fundit domethënë ka qenë një nga më të mirë në fushë. Golën e fundit ka shënuar kundër Gjorgjisë Bogdanit 18-tin. Edhe akoma ka 11 vites, nuk e arrin akoma. Asnjë nga ta sulmuesit. Do ta bëjmë radhën tjetër. Të bën përshtypje që nuk shënojnë sulmuesit ton. E ke kryesisht bën Laçi, Bajrami, Asani, Aslani, golat. Të bën përshtypje kjo? Po besoj edhe ekipet tjera më shumë fokuzohen ke sulmuesit dhe na harrojnë të tjerë si vim nga mes. Kjo është ndoshta të drejta jo si. Nuk... Tani Gjorgjinë e pam, këtë Ukrainën e pam. Tani më mirë se ty check-in se nuk e shikon njeri. Tani na pret në ndeshja Pragës natën 11 tetor. E vërtet. Po mbasi pam ka diçka që nuk shkon te Çekia apo është një rastësi që u mund aq thellë në Gjorgji? S'mund të di akom se trajneri është jo e lidh me faktin kur e mundëm ne këtu pati një lloj trazire brenda skuadrës, lojtarë që u përjashtuan, largohet trajneri, pati jo pak fikse tani ka trajneri tani si te de Juve po, edhe mungot besoj tani do jap edhe ato gjëra si kanë mendje si trajneri. Kur të ikim prak do flas pak me qunët të shikoj qa mendimi kam edhe ato. Po atë si të dëju tani kemi bërë dindeshje
të radhës tani, do vijë tani ndeshjet e radhës prapë, do jemi besoj më të përgatitur, se si thate më përpara para Ukrainës, thash si ato ndeshjet në European na bëren shumë mirë, na dhanë experience, edhe sot ajo experience na mungoi pak, po besoj tani ndeshje pas ndeshje ne do përmirësohemi dhe do bëjmë dhe më mirë, pse cilëtia është, okay. Lojtarët janë këtu, të gjitha janë këtu, vetëm mungojnë ato gjërat e vogla si duhet me fokusuar pak më shumë. Okej. Okay. Qazim Laçi, falenderoj. Faleminderit që të shumë. Vazhdosh. Faleminderit juve. Edhe suksese. Faleminderit. Edhe në Kupat e Europës, se jeni një skuadër që fal atyre shqiptarëve që janë dhe bashkë me ju, keni bërë shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit Qazim Laçi. Ok,